Mozikon e kanë dënu me 500.000 euro, gjys milione, OTK-ja për evazion fiskal. Evazion, se kësha qujtë evazion fiskal, po thjesht në gata ti mu slavarit shpenzime, klipe, shpenzime që i kose cili artist. Ok, për... Nuk ka po si shpenzime, as klipe, as tesha, as kere, as... Ok, do me vëmë, po i bjen që ti i ke shmong tatimet e OTK-s, apo? Jo, për kundra zi nuk ka shmong i hisë. Jëmë pare kitë komplet për mes bankës, ti shkon që si shinkon bank hisë. Ok. Si shka ka ndodhë për mes bankës, apëdin. Për kundra zi nuk ka shmong, apëdin. Ok, e qka po i bjen me qenë, si pas? Ka pak pa regullësi, në dëshkim, nuk i kanë logaritë si shpenzimet e mija. Ok. Se nga qështu i nga mësuna, se cilin shpenzim e fusmin për të tim, se që ashtu shkën një gjërështë. Për qëfar shumë e bëhet fjallë? Tiko gjysë milione. Gjysë milione, a? Apo planifikon tash me ndjek me pagu, apo me ndjek hapa tjerë ligjorë? Me kundërshtu. Realisht i ka të mujë që unë e ku marrë këtë vendim për tyne, edhe veç ku marrit marrëveshje me ta, kështu që jam të pagu që dë mujë. Okej. Okay. Në shumë konsiderus me... Okej. Okay. Kështu që veç ku vazhdu me ta, po për tyne su kondi që kanë regull, po nuk e di, përveç nuk di ma shumë. Por për shatë dhe ma shumë kësha thonë, bisedoni me kontabilisin, nështë jasë fjegon pak ma mënyra, se une nuk jam shumë i prirë në që të lami edhe. Mëziku ke shumë i kufizum në ato që ka mënët me në thonë, si do qofë në konfirmoj denimin prej gjysë më milioni euro, sa ma shumë se bugjeti jam për bjëm besort, unë i kam 7.000. Së mja vlejka me kalkulu, do me thonë. Me Valentinën e OTK-s sa kontaktum, vërem, ndjes, jo nuk mundemi me nda asë një informat. Nejësës, po kuptej pëse kjo rezistens prej OTK-s me qenë transparent në rastet tila, si do qoftë. Tash kena me marë, ma shumë detaj kena me provu me marë prej kontabilistit. Asnjë shpenzim nuk është pranuar, se po të ishin të pranuara shpenzimet të cilat janë transakcione bankore, që është dëshmi për më pranu si shpenzime. Ndërsa të hyrat përmes bankës janë të pranueshme si të hyra. Kjo është arsyeja. Si për shembull, ka shpenzime të cilat në botën e artistave i bëjmë jo që dojmë, por puna e lyp këtë sistem. Që një majic kushton $500 te brendit e njohura, ose klipet jashtë vendit. Hotelet janë bërë përmes llogarisë bankore. Kjo është bota e artistave. As nuk e kam shpikon, as nuk e kam zbuluar. Kështu, krejt artistat veprojnë në krejt botën. Brendet, për shkak të famës, nuk mundesh gjysmë ore me prit faturën, por shihet përmes llogarive bankore, që këto janë blerë dhe janë paguar.